Pas një rrugëtimi të gjatë dhe një marrëdhënie të ndalikuar mes të dyve, Sara dhe Theo dolën qep nga përputhën për të njohur më mirë jashtë. Subscribe channelin shqipe që të informoheni të parët me lajme nga showbiz. Kujtojmë se Adheo pati një shkëputje nga përputhën dhe më pas u rikthye prej Antonelës. Të aftua në një rubrik, në një emision televiziv. Adheo pyte drejt për drejt se përse u kthye në emision për atë Antonelën dhe jo për Sarën. Ai u shpreh se gjithçka ndodhi pa pritur dhe të dyja vajzat i pëlqenin shumë, por në fund bëri diferencën duke zgjedhur Sarën.